A është mirë Renar? E mirë tash, se zhurmë. A u lëshu konga? A kena me ta lëshu muzikën e tani ti ki me gjetë qa po tham. Pare të kam kapacitet për këtu, po... Po, e provojna, apo do me provu? Provojmë ta shiqojnë e që shkëtë. Okej, a po ja ngjesim Renar? A po i ngjet qëtu në vesh? Po, A është mirë Renar? e mirë tash, se zhurmë. A u lëshu konga? A u lëshu konga? Ku po shkon? Jo, nuk po ndëgjoj kurgjo. S'po ndëgjon kurgjo? Tri, e, ki pas mundësi. Sen s'po ndëgjoj. Nare. Qëra, na, unë e kom me fol, ti këshëre gojën tame në qa po, qa po du me thonë. I ki pes mundësi. Na kena me të ofru pes mundësi. Edhe ti ke me u mundu me gjetë se çka unë jam të thonë. Okej? A jena gati? Vazhdo. Ku po shkon? Ku po shkon? Po, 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 po. Pas, pas një problem. Ku po shkon? Jo, jo. Mm, Nuk është të mujtë me gjetë, më duket. Ku po shkon? jo, jo, s'po ndëgjoj. Po. Nuk po ndëgjoni na. Okej, hec me provojna pra ma shumë. Hec me provojna ma shumë. Faleminderit. Problem me këto. Faleminderit. S'ndëgjoj kurgjo, theksa. Po, po qajo ke loja që ti me gjithë çka na jena të thonë me Po, kufje zura, po. vesh. Aha, Po qajo. pa.